Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Doni t'i thoni lam të mirë diabetit, zjeni gjethet e kësaj bime, e pini dhe do të shpëtoni. Diabeti është një sëmundje që prek shumë njërës ku do në botë dhe ndodhë për shkak se pankreasi ndalon si prodhuar insulinën ose kur trupi juaj nuk arin të përdorë si duhet insulinën në organizmin tuaj. Nëse e ignoronit dhe nuk e trajtoni, diabeti mund të shkaktoj verbëri, dëmtimet të nervave, mos funksion të veshkave, sëmundit të zemrës e shumë problemet të tjera. Por çfarë mund të bëjmë për të kërkuar kurën ideale kundër diabetit nëse nuk e kemi bërë atë deri më sot? E thjesht fare, ju duhen disa gjethe mangoje dhe një tenxhere me ujë. Fillimisht merrni 15 gjethe mango të buta, më pas i zjeni në një gotë me ujë dhe i lini gjatë gjithë natës. Në mëngjes, kontrolloni ujin dhe pini me stomakun bosh. Për të patur rezultate më efektive duhet të përdorni këtë metodë për 2 ose 3 muaj. Gjithashtu mund t'i thani gjethet në një vend të errët dhe t'i coptëzoni. Përdorni gjysmë llogje çaji të kësaj pudre të gjetheve të paktën 2 herë në ditë për të përmirësuar edhe dozën e sheqerit të lartë në shëndetin tuaj. Mbusheni pjatën me perime pa niseshte. Për njerëzit që janë të rrezikuar nga diabeti është e rëndësishme të rrisin dozën e perimeve. Perimet kanë në përmbajtje të lartë fibra dhe ujë, që ju ndihmojnë në të jeni më të ngopur për një kohë më të gjatë. Të gjitha perimet pa niseshte janë të mira, megjithatë ato me gjethe jeshile përmbajnë më shumë vlera ushqyese. Nga një analizë e bërë në gjatë studime të mëparshme, shkencëtarët britanik zbuluan se konsumuesit e 1.5 racione me perime jeshile lidhen me 14% më pak rrezik për zhvillimin e diabetit tipi 2 krahasuar me konsumuesit e vetëm 0.2 racione në ditë. Frutat janë të mira për njerëzit që rrezikojnë nga diabeti, vetëm nuk duhet i konsumoni në formën e lëngjeve ose në smoothie. Drithrat. Konsumimi i drithrave bën që nivelet e sheqerit në gjakë të rriten më ngadalë pas një vakti dhe ulet rreziku për zhvillimin e diabetit tipi 2. Fibrat e drithrat ngadalsojnë në procesin e tretjes së karbohidrateve, duke ulur kështu nevojën e insulinës. Drithrat përmbajnë gjithashtu lëndë ushqyese dhe antioksidues dhe antiinflamator, që mund të ndihmojnë në parandalimin e diabetit tuaj. Gjatë një studimi të publikuar në revistat mjekësore, shkencëtarë ndoqën dietën e më shumë se 300 personave të cilën nuk shfaqën diabet për më shumë se 4 vite. Ata zbuluan se personat me konsumim të lartë të bishtajoreve, sidomos thjerzat, ishin më pak të rrezikuar nga diabeti. Zvendësimi i gjysmë racioni me vez, bukë, oriz ose patate me thjerza çdo ditë ndihmon gjithashtu në uljen e rrezikut për zhvillimin e diabetit tipi 2. Të gjitha llojet e barishteve përfshirë këtu thjerzat, fasulet, bizelet e të tjera, janë të pasur me fibër, që janë burim shumë i mirë i proteinave. Ashtu si karbohidratet edhe yndyrat ndahen në disa kategori, cilësi dhe sasi. Yndyrat e pangopura ndihmojnë në përmirësimin e rezistencës ndaj insulinës. Zgjidhja e burimeve të duhura si frutat e thata, farat, vaj ulliri, vaji, kanoas ose avokado, gjithashtu mund të keni kujdes me promocionet, duke qenë se yndyrat janë shumë kalorike. Proteinat ju mbajnë të ngopur për një kohë të gjatë. Ato ngadalsojnë në tretjen dhe kështu nivelet e sheqerit në gjak rriten dhe ulen në mënyrë graduale pas një vakti. Konsumoni proteina me bazë bimore si fasule dhe thjerzat, si dhe mish, peshk dhe pul, në mënyrë që të përmirësoni gjithashtu shëndetin tuaj të përgjithshëm. Diabeti është një sëmundje nga më të shpeshta në botën moderne dhe ndikon në aftësinë e trupit të përpunoj glukozën. Diabetikët preken nga tipi 2, që do të thotë se trupi ynë nuk e arrin të prodhojë insulinën si duhet. Shprehjet e ushqimeve dhe stili jetës kanë ndikim të madh në shëndetin e përgjithshëm. Disa mjekë besojnë se testet janë mënyra e vetme për të diagnostifikuar gjendje shëndetësore që lidhen me nivelin e sheqerit në gjak dhe përtypjen dhe shtypjen e gjakut. Statistika tregojnë se numri i personave me diabet po rriten në mënyrë të pakontrolluar, nërsa më i lehtë është të shërimi në sëmundje që dallohen në fazat më të hershme. Nutricionistët kanë zbuluar një ilaç që rregullon nivelin e sheqerit në gjak, i cili ka aftësi kreç natyrale. Kreç ka duhet të bëni është uthulla, ujë dhe vezët e zjera. I zjeni vezët në orët e pasdites dhe e qëroni, më pas i bëni disa vrima,
Në një enë hidhni uthull dhe vezën e futni aty, e lini ashtu gjatë gjithë natës. Në mëngjesin tjetër duhet të konsumoni atë vezë dhe të pini një gotë ujë. Pikërisht këtë për çdo mëngjes e shpejt do të vërejni se niveli sheqeri në gjak do të normalizohet. Shëndeti juaj është në duart tuaja. Një vezë në ditë nuk kushton gjë, e ju mund ta përmirësoni shëndetin tuaj duke përdorur këtë recetë të thjeshtë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Diabeti është një nga sëmundjet më të përhapura në kohët moderne. Ai kërkon një kujdes të veçantë për sa i përket përzgjedhjes së ushqimeve dhe trajtimit të disa ushqimeve që mund të çojnë në rëndimin e gjendjes. Nëse keni diabet të tipit 2 ose rrezikoni të prekeni nga kjo sëmundje, e dini shumë mirë se pijet e gazuara, ëmbëlsuesi dhe burimet e brumrave nuk ju bëjnë mirë. Kjo ndodh sepse ngrënia e shumë prej këtyreve ushqimeve të tembushura me sheqer mund të rrisë nivelin e sheqerit në gjak dhe rezistencës ndaj insulinës, që përkthehet në dëmtime serioze për veshkat, syt, nervat dhe zemrën. Përveç mbajtjes në kontroll të ushqimeve të pasur me karbohidrate, të sëmurët me diabet duhet të konsumojnë gjithashtu ushqime që ulin tensionin e gjakut, në nivelet e kolesterolit dhe ndihmojnë për të rënë në peshë. Cila ushqime mund të konsumohen për të sëmurët me diabet? Në përgjithësi, ushqimet e pasur me kalium, kalcium, fibra, magnez, vitamina A, C dhe E janë të mira për këto persona. Edhe pse yndyrnat janë të mira, sa kohë që janë yndyra të shëndetshme, nuk do të teprohet me to. Ja cilat janë disa nga ushqimet që duhet i konsumoni në rast se vuani nga diabeti dhe ato që duhet i shmangni. Drithrat duhet i konsumoni. Kur vjen puna të sëmundjes të diabetit, jo të gjitha llojet e karbohidratave janë njësoj. Drithrat si dhe buka, krundet e shumë të tjera janë të pasur me fibër të cilat ngadalësojnë procesin e tretjes dhe në këtë mënyrë ngadalësojnë edhe procesin me të cilin karbohidratet kthehen në glukozë, duke ndihmuar kështu në parandalimin e rritjes së nivelit të sheqerit në gjak. Mbi të gjitha, fibrat nga drithrat do ju ndihmojnë të ndjeni të ngopur për një kohë më të gjatë, ndërsa disa lloje të drithrave si elbi ose bolguri ju furnizojnë me kalium. Mbi të gjitha, drithrat ndihmojnë kur merren një sasi e përshtatshme, nuk ndikojnë në rritjen e nivelit të sheqerit në gjak në krahasim me karbohidratet e tjera. Është e rëndësishme të konsumoni edhe salmoni. Salmoni është i pasur me acide yndyrore omega 3, të cilat kanë treguar se ndihmojnë në uljen e rrezikut nga sëmundjet të zemrës, si nga efektet e dobishme mbi faktorët e rrezikut të diabetit, si inflamacioni dhe tensioni i lartë i gjakut. Shoqata Amerikane e Diabetikëve rekomandon të konsumoni të paktën dy racione peshku në javë. Nëse ju pëlqen salmoni, provoni sardelet, skumbrin ose harengën. Frutat e thata i konsumoni. Frutat e thata janë të pasur me fibër, magnez dhe protein. Ato janë më shumë se të shëndetshme, të tembushura me yndyra të padëmshme, të cilat ju ndihmojnë të ndiheni të ngopur për një kohë më të gjatë. Një dorë plotë e shtuar në një sallat ose përdorimi si ushqime midis vakteve mund të ndihmojnë të mbani nivelet të sheqerit në nivele të qëndrueshme. Konsumoni edhe patatën e ëmbël. U çuditët te patatet në këtë listë. Nuk është për të çuditur. Patatet e ëmbla janë furnizues më të mirë të vitaminës A, fibrave dhe karbohidrateve që nuk ndikojnë në rritjen e niveleve të sheqerit në gjak aq shpejt sa patatet e bardha. Kjo do të thotë se ato janë një zgjidhje e mirë për personat me diabet, për sa kohë ata nuk konsumojnë sasi të kontrolluar. Për të dhënë më shumë shije, shoqërojeni atë me arra. Konsumoni gjithashtu edhe mëngjesin. Për njerëzit me diabet, mëngjesi është vakti më i rëndësishëm i ditës së tyre. Një studim i fundit për të rriturit me diabet të tipi 2 arriti në përfundimin se ata persona që konsumonin mëngjes çdo ditë përjetuan më pak ngritje të niveleve të sheqerit në gjak pas ngrënjes së vakteve në krahasim me personat që nuk i konsumonin mëngjesin. Një nivel i balancuar i sheqerit do të thotë më pak kriza urie, e cila ndihmon të mos e teproni me ushqimet dhe kështu të rrisni mundësinë për nivele të larta të kolesterolit, tension gjaku ose shtim në peshë. Zgjidhni një mëngjes të pasur me fibra, proteina dhe yndyra të shëndetshme, të cilat ju mbajnë deri në përmirësimin e shëndetit tuaj.
Një studim i ri sugjeroi se xhinxheri mund të ndihmojë në stabilizimin e nivelit të sheqerit në gjakun tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.